Po. Te lai bën vet balloku me ti? Faktikisht, jesh në Elbasan, jesh rritur këtu, bën 36 vite, pa tjetër që ndoshta në fillestat e mia, kish ato problemet e para, por le të themi që tashmë i bëj, nuk është se përgatis një masë të konsiderueshme shumë, por më pëlqen që deri diku një masë, ose më shumë se sa një masë, pra për familjen time, gjithmonë ta përgatis vet. Pa dyshim që është joje dhe atë çfarë ofrojmë pasi që rrit e Elbasanit. Sekretin, çfarë është sekretin që një ballokume është aq e mirë? Do përpiqem t'ju. E para punës njëherë duhet jesh nga Elbasani, sa do të përpiqeni ju Tiranës si të thirrni bazë, puni pak atë konkurrencën. Përmendë Lali. Po të kesh burrin nga Elbasani. Përmendë pak Lali herin çfarë, por pavarësisht në fakt, bohem pastaj është një përzierje alla Elbasanase, por që kam përshtyre që vjerat Elbasanase, nënat Elbasanase, edhe ju nuseve, ju konvertojnë, me besoni. I kemi mësu edhe ne, po s'kemi pasko me i ba. Ju më postoja, Entela, me qënë se këmbë, dhe Romina po më shikon të cuditëm, që është kjo kam, ka bë kam, po folasin nga Elbasani. Tani edhe më doni, edhe më doni në raportim live në orën 7 dhe prisni pastaj t'ju tregoj kush më ka ardhur në pikë të mëngjesit. Kam qenë personi i parë që kam dalë nga shtëpia. Fantastike. Jo, ka drejtë. Realisht, ke të drejtë dhe me të vërtet falenderoj shumë. Unë di them që kam qenë personi i parë që kam dalë i ke bë kam Elbasanit. Që kam dalë nga shtëpia në kam bë kam Elbasanit. Entela, di të them që je vërtet kam lënë derën e shtëpisë hapur, sepse kështu do tradita.